Don se janë liruar pëthuajse të gjitha masat për parandalimin e përhapjes e virusit COVID-19. Presidenti Hashim Thaçi ende nuk ka caktuar një datë se kur do të mbahen zgjedhjet në komunën e Podijeves dhe të Mitrovicës së Veriut. Nga zyra e presidentit në një përgjigje me shkrim, thanë se presidenti është duke përcjell ecurinë e pandemisë dhe se në konsultim me KQZ-n dhe me institucionet shëndetësore, varësisht prej rrethanave do të marrë vendimin e mbajtjes së zgjedhjeve në këto komuna. Janë bërë pothuajse 5 muaj që Podujeva ka mbetur pa kryetar. Pas zgjedhjes së Agim Veliut, ministri i punëve të brendshme në qeverinë e ish-kryeministrit Kurti, të cilën pozitë Veliu e mban edhe sot në qeverinë Hoti. Gjithashtu ish-kryetari i Mitrovicës së Veriut, Goran Rakic, është zgjedhur zëvendës kryeministër në qeverinë e Abdullah Hotit. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërkaq po presin vendimin e presidentit që të lejojë mbajtjen e zgjedhjeve. PSZ-ja fillon me përgatitjet intensive të një procesi zgjedhor, pasi të shpallet ai nga ana e presidentit të Republikës së Kosovës, ndërkaq sa i përket vazhdimit të procesit të organizimit të zgjedhjeve për kryetar të komunës së Podujeves, gjithashtu KQZ-ja do të vazhdojë me organizimin e këtyre zgjedhjeve sapo gjithashtu të kemi një datë nga ana e presidentit të Republikës së Kosovës. Dihet që proceduralisht sapo të shpallet data për organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme ta zëm të rast për kryetar të një komune, ajo që ka bën KQZ-ja është fillimisht marrja një vendimi përmes së cilës shkurtohen afatet kohore për organizimin e një procesi zgjedhor dhe pastaj është edhe miratimi i planit operacional ku parashihen të gjitha aktivitetet dhe koha se kur duhet të kryhen këto aktivitete në mënyrë që të organizohet një proces zgjedhor. Derisa në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik nuk deshën të flasin për mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve në këto dy komuna. Shtyrjen e tyre e konsideronte panevojshëm Shpejtim Bulliqi, njëri nga kandidatet për kryetar të Podijeves. Jemi në pritje që të merret dekreti i presidentit që të zhbllokoj çështjen e përzullimit të këtyre zgjedhjeve për komunën tonë. Mendojmë që tani më nuk ka asnjë arsye që këtë proces më tutje të prolongohet, e vetë një arsye mund tjetë atyre të cilet mund të kenë frikë nga humbja e sigur të këtyre zgjedhjeve në komunën e Podijeves, prandaj nga këtu i bëj apel presidentit vendit, që sigurisht që në bashkëpunim edhe me institucionet tjera të shëndetit publik, sa më shpejt të hapë procesin dhe të hapë rrugën e kryerjes dhe përmbylljes së këtij procesi zgjedhor, i cili ka marrë përgjysmë se rezultati i pandemisë. Zgjedhjet për kryetar të komunës së Podijeves ishin paraqitur të mbahen në muajin mars, por ato u anuluan për shkak të rasteve me COVID-19 në vend.